Rruga që shpije kah lavdia nuk është e shtruar me lule, dhe ne, duke patur parasysh se suksesit nuk vjen vetë, u përkushtuam shumë në punë, të gjithë së bashku, duke te kaluar çdo lloj pengese me të cilën ballafaqoheshim, e ato ishin shumë në numër dhe në mënyra të ndryshme, por sidoqoftë, ja dolëm, suksesi është dukshëm. Bashkimi dhe respekti ndërsjellët na solli deri këtu ku jemi sot. Mbetem me plot shpresë se sukseset e radhës nuk do të mungojnë. Hey, will we meet again? Under the stars and the moon we made promise. This love won't fade away. Çdo fëmijë që ndron të prek majat më të larta me profesionet e tyre, edhe unë si i ri fillova të ndroj ëndrën time. Dëshira ime e flakt ishte që të bëhem futbollist. Fillova të punoj në këtë drejtim si në vijim. Në një moshë shumë të re u regjistrova në klubin e futbollit Sloga Jug Magnat, ku si futbollist aktiv isha pjesë e të gjitha grupmoshave të reja. Kjo periudhë ishte nga mosha 9 vjeçare e deri në moshën 17 vjeçare. Pas moshës 17 vjeçare, kalova në klubin Futbollistik Skopje në autokomand, ku luaja për ekipin e seniorve. Pas një kohë lëndova rënd dhe ai moment më tej u detyrova të braktis fushën e gjelbër si lojtar aktiv. Vazhdova studimet në Universitetin e Tetovës Drejtimi Kulturës Fizike për 4 vjet dhe pas këtyre studimeve arrita të diplomoj. Pasi diplomova në kulturën fizike, ëndra ime që të vazhdoj të shoqërohem në barin e gjelbërt sa vite ushtohej. Por, jo si futbolist aktiv, por si trener i ndonjë ekipi. Isha kojshjen se kjo pun është shumë e vështirë dhe kërkon shumë angazhim dhe disiplin, sakrifis, por falë dëshirës, flak dhe vullnetit të hekurt. Dal nga dal, fillova të besoj dhe shpresoj se do t'ja dal. Do me thonë, ëndra ime të bëhet realitet. Më tej u regjistrova pran Federatës së Futbollit, ku ata në informuan se seminarët për t'ju pajisur me licencë B do të mbahen në Dojran. Të gjitha seminarët i kaloa me shumë sukses, me shumë rezultate të mira dhe nga Dojrani arrita të kthehem me licencën B, e cila është e dedikuar për të gjitha grupmoshat mbar Evropën. Si çdo zok që kthehet në folin e tij, te dashuria e tij, unë fillova të ndroj përsëri se si një ditë do të kthehem sërish në folin time, por tani krejtësisht në një pozitë të re, në stolin e trajnerit apo si trajner. Kjo ëndër u bë realitet. Në vitin 2014-15 më pranuan si trener i grupmoshave të lindur 2000 në klubin AM, ku me këta djelmosha që në vitin e par arritëm të shpallëm i kampion në Republikën e Maqedonisë, kjo gjë që ka ndodhë për herë të par në historinë e klubit. Në vitin 2015-16 edhe në këtë vit suksesi nuk mungoj. Me këtë generat arritëm që të rinditemi të dytë në tabel vetëm një pik diferencë nga vendi i par. Viti 2016-17, duke qenë të vetëdijshëm se vetëm me punë, të palodhur, me shumë përpjekje dhe durim, suksesi do të vijnë. Në këtë vit, suksesi ishte akoma më i madh, sepse arritëm të korrim fitore në 17 ndeshje dhe kishim 2 barazime. Më e rëndësishmja është se kjo gjenerat arriti të shpallet kampion 3 ndeshje para përfundimit të kampionatit, me 10 pik diferencë nga vendi i dytë. Është një fjalë e urtë, thot kështu: rruga që shpije kah lavdia nuk është e shtruar me lule, dhe ne, duke patur parasysh se suksesi nuk vjen vetë, u përkushtuam shumë në punë të gjithë së bashku, duke të kaluar çdo lloj pengese me të cilën ballafaqoheshim, e ato ishin shumë në numër dhe në mënyra të ndryshme. Por, sidoqoftë, ja dolëm, suksesi është dukshëm. Bashkimi dhe respekti ndërsjellët na solli deri këtu ku jemi sot. Mbetem me plot shpresë
se sukseset e radhës nuk do të mungojnë. Won't fade away.